Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën teknologji informacionit dhe komunikimit për klasën e 8, do të flasim për formatin e skedarve media. Formatet e imazheve lidhen me llojin e kompresimit. Çfarë do të thotë kjo? Kemi folur gjatë temës së mëparshme për kompresimin e skedarve përmes aplikacioneve WinRAR dhe WinZip. Normalisht edhe kompresimi i imazheve i ngjason këtyre dy kompresimeve të cilat kemi marrë. Po ajo që duhet keni parasysh ju është që kur një format imazhi kompresohet, ai mund të jetë i kompresueshëm me humbje ose pa humbje. Çfarë do thotë kjo? Le të analizojmë të dyja llojet e kompresimeve. Kur një imazh kompresohet pa humbje, atëherë ai do të ruaj cilësinë e tij, pra do të ruaj paraqitjen piksel për piksel. Normalisht edhe rezolucioni i këtij imazhi do jetë i një cilësie të lartë dhe rrjedhimisht edhe madhësia e këtij skedarit do të jetë e madhe. Në qoftë se ju përpunoni një imazh, e bëni bukur e bukur, duhet dhe këshillohet sigurisht që ju ta kompresoni atë në një format pa humbje, në mënyrë që rezolucioni të jetë i lartë, edhe cilësia e tij të jetë sa më e mirë. Ndërkohë, në qoftë se juve ju duhet që të ngarkoni një imazh në web apo ta transferoni atë nga një pajisje digjitale në tjetrën, këshillohet që të përdorni një format me humbje. Kjo do të thotë që kopja nuk është 100% si originali, pra cilësia e tij normalisht do të jetë më e ulët, po kjo bëhet në mënyrë që madhësia e këtij skedari të zvoglohet pakës. Duke u nisur nga ky fakt, ne mund të arrim dhe të analizojmë disa lloje formatesh të këtyre skedarve. Cili është formati i parë? Formati i parë dhe ai më popullori është JPEG, Joint Photographers Expert Group, dhe është praktikisht edhe formati më popullor i ruajtjes së imazheve. Lidhet me kompresimin me humbje dhe duke qenë i tillë edhe përmasat e këtij skedari janë relativisht të vogla. Një tjetër lloj formati gjërësisht i përdorur dhe shumë i mirë që lidhet me kompresimin pa humbje është PNG Portable Network Graphic. Në qoftë se juve përpunoni imazhet tuaja, këshilloj që t'i ruani me këtë lloj formati. Një tjetër format i skedarve media, pra i imazheve, është BMP ose bitmap. Për fat të keq, ky lloj imazhi nuk mund të kompresohet dhe duke qenë se ai nuk mund të kompresohet, përmasat e tij do jenë pak më të mëdha se të skedarve të tjerë normal, por cilësia dhe rezolucioni të i imazheve që ruhen me këtë format është tepër i lartë. Një tjetër lloj formati që përdoret është formati TIFF, Tagged Image File Format, i cili ofron të dy variantet, edhe të kompresimit, edhe të jo. Pra përdoruesit, çfarë mund të bëjmë? Mund të zgjedhin vetë cilësinë e kompresimit apo cilësinë e rezolucionit të imazheve që duan të ngarkojnë nëpër web page-e të ndryshme. Kemi formatin EPS, Encapsulated PostScript, i cili është një format që përdoret gjërësisht për imazhet në trajt vektori, përdoret gjërësisht edhe në industri apo në fushën e printimeve. Dhe së fundmi, ne mund të rendisim GIF, Graphic Interchange Format, i cili është një tjetër format i kompresueshëm sigurisht, por pa humbje. Pra cilësia dhe rezolucioni i imazheve që ruhen përmes këtij formati është tepër e lartë. Hidhemi në një fazë tjetër. Skedarët video kompresohen. Sigurisht që neve na pëlqen që të shohim vazhdimisht filma nëpër web, nëpër faqe të ndryshme webi apo të kemi ato të shkarkuara në kompjuterin ton. Po ju jap një shembull. Vetëm ato diskët Blu-ray kanë një madhësi nga 30 GB deri në 50 GB. Dhe kjo është një madhësi mjaft e madhe për të ngarkuar në web apo për të transferuar nga një kompjuter në tjetër apo edhe për të ruetur brenda një kompjutere. Dhe për këtë arsye, skedarët të videos zakonisht kompresohen, pavarësisht se cilësia e tyre ose rezolucioni i tyre mund të humbas pak. Kështu që kodekët janë disa software të cilat të bëjnë të mundur kompresimin dhe dekompresimin e tyre. Pra kompresimi lidhet me ngjeshjen e madhësisë së skedarit dhe dekompresimi është rikthimi i skedarit në madhësinë e mëparshme. Pse bëhet kjo? Pasi një skedar kompresohet, pra madhësia e tij zvoglohet, ai duhet të paketohet brenda, le të themi në një ark, në mënyrë që të transportohet në një destinacion tjetër,
si për shembull mund të ngarkohet në web apo thjesht mund të kalojë nga një kompjuter në tjetër dhe më pas duhet të prezantohet. Dhe pikërisht këtë gjë e realizojnë kontejnerët. Dhe ne kemi lloje të ndryshme kontejnerësh, duhet keni parasysh që kontejneri është një skedar i cili ruan brenda një skedari të vetëm edhe formatin video edhe formatin audio që mund të ketë një skedar i caktuar. Kontejnerët më të përdorshëm janë AVI, MP4, Matroska dhe MOV. Sigurisht që skedarët qofshin media, pra qofshin audio ose video, qofshin thjesht imazhe, janë gjërësisht të përdorura në fushën në ditët e sotme, në fushën e teknologjisë së informacionit dhe komunikimit. Ekzistojnë pafund platforma në të cilat ju mund të përdorni imazhet, videot apo audiot në mënyrë që t'i bëni projektet tuaja sa më interesante dhe sa më të bukura për publikun që ju ndjek. Një nga këto platforma është pikërisht platforma Scratch. Me platformën Scratch do të njihemi më së shumti gjatë lëndës së tiku të klasës së 9, por unë do doje që t'ua tregoja sot se çfarë ndodh brenda kësaj platforme. Atër hapni web browserin tuaj, klikoni lart tek shiriti i adresën për të aksesuar platformën scratch.meet.edu. Në këtë dritare të vogël dialoguese ju kërkohej që të vendosni të dhënat tuaja personale, të zgjidhni vendin nga i cili po aksesoni këtë lloj platforme, zgjidhni datëlindjen tuaj duke vendosur muajin dhe vitin. Më pas, nëse dëshironi, mund të përcaktoni edhe gjinin tuaj. Vendosni adresën tuaj të emailit, klikoni mbi Create Your Account dhe në këtë mënyrë ju keni hapur accountin tuaj në platformën Scratch. Atëherë Scratch është një platformë e cila në të cilën ju mund të hidhni hapat e parë drejt programimit. Pra, platforma Scratch është një programim përmes bllokeve. Klikoni mbi butonin Create dhe unë do ju shpjegoj shumë shkurt elementët kryesor të faqes së punës. Në pjesën e majt të faqes së punës janë të vendosura bllojqet e komandave. Bllojqet janë të ndara në tre kategori kryesore: në code, costumes dhe sound. Në pjesën e mesme, pra në pjesën e mesit, që është pjesën më të madhe, do të ndodhen komandat, të cilat ju i merrni përmes drag and drop nga paneli i bllojqeve dhe i hidhni në faqen e punës, dhe në pjesën e djathtas afishohet gjithmonë zbatimi i komandave që ju po realizoni. Atë çfarë duhet të bëjmë neve? Çfarë mendoni unë të bëj? Dua që t'ju mësoj të vendosni një skedar audio brenda në një nga projektet tuaj. Pra, supozoni sikur kemi një skenë të tillë, dy karaktere, njëra thot një fjalë përshëndetse dhe më pas karakteri kryesor i cili simbolizon edhe maçokun ton të Scratchit fillon dhe këndon audion të cilën unë do ja bashkangjis më pas përmes bllokeve. Një element shumë i rëndësishëm janë këto dy elementet të cilat ndodhen në pjesën e sipërme, që janë green flag, pra një flamur jeshil i cili simbolizon fillimin e zbatimit, pra ekzekutimin e komandave, dhe butoni i kuq i cili ndalon veprimin apo lëvizjen e karakterve brenda në fushën e kodimit. Kështu që çfarë duhet të bëj? Klikoj mbi aktorin e parë, të cilin ne shtuam, duke klikuar mbi Add Sprites dhe ja asocioj këtij lloj karakteri një kod say përshëndetje for 5 seconds. Pra çfarë do të ndodhi me karakterin e parë? Kur butoni jeshil të klikohet, karakteri i parë do të thotë fjalën e tij përshëndetse për rreth 5 sekonda. Ndërkohë, kam klikuar karakterin e dytë, karakterin sprite, dhe çfarë do ndodhi atë? Kur butoni jeshil, pra kur flamuri jeshil të shtypet, ky karakter do të lëvizi 20 hapa, vi një re që kam shkruar një numër pozitiv. Nëse do të kisha shkruar një numër negativ, ai do të zhvendosej nga e majta. Gjithmonë pozitivet tregon ose simbolizojnë lëvizje nga e djathta. Dhe më pas çfarë do të ndodhi? Marr nga paleta sounds bllokun play sound. Ju mund të zgjidhni sigurisht njërin nga këto efekte zanore që ofron vet platforma ose mund të ngarkoni një vet nga galeria apo nga libraria e kompjuterit tuaj. Klikoni mbi upload sound dhe zgjidhni në galerinë e kompjuterit tuaj atë skedar audio që doni të ngarkoni. Do doja që të shikonin pak formatin e ruajtjes së këtij skedare, prandaj klikojmë me butonin e djathtë në mouse mbi properties dhe vini re se çfarë lloj formati, çfarë lloj tipi është. Është një MP3 me një madhësi praktikisht shumë të vogël, vetëm 5 prej 6 MB.
fshieni opsionin e parazanor dhe lini vetëm efektin audio të cilët ju ngarkuat vetëm nga kompjuteri juaj. Përzgjidheni në këtë dritare dialoguese dhe më pas kaloni në pjesën e zbatimet. Po hap pak më tepër që ju që për ju të jetë pak më edukshme, atëherë çfarë ndodhi? Kur unë shtypa butonin jeshil, karakteri i parë tha fjalën e tij përshëndetse për rreth 5 sekonda, ndërkohë që kur përsëri shtypet, karakteri jon simbolike aplikacionin Scratch do të lëvizi hapat e ti dhe ndërkohë në kompjuterin tuaj, nëse do të keni të instaluara sigurisht boxat, do të vijë edhe audio të cilin ju keni ngarkuar. Atëherë Scratch është një aplikacion i mirë për të bërë projekte dhe për t'ju përfshirë juve në fushën e programimit. Ku konsiston veprimtaria juaj për sot? Hapni programin ose platformën Scratch. Duhet ju them që Scratch është edhe i downloadushëm, pra ai mund të shkarkohet në kompjuterin tuaj dhe ju mund ta instaloni për ta marrë ato kudo me vete. Krijoni një projekt të thjesht duke përdorur bloqet dhe duke shtuar në të edhe efekte të ndryshme zanore. Dhe më pas ruajeni prezantimin që ta keni për pak më vonë. Këto ishin gjithçka që ne kishim përgatitur për temën e sotme mësimore. Mirupafshim.